policia rrugore në drejtorin vendore të policisë Vlorë ka marrë të gjitha masat në mënyrë absolute, duke e konkretizuar punën e saj në plane veprimi, në plane masash, në plane vendosje, për të siguruar dhe të bërë të mundur të gjithë qytetarët që frekuentojnë zonën turistike, plazhet private dhe publike, në mënyrë që ne atyre të sigurojmë të rritin sigurinë atyre për jetën dhe pronën dhe të sigurojmë një rrjedh shmëri përsa i përket pa pengesa për të vajtur në destinacion. Krahas punës që ne kemi bërë, gjej edhe mundësin tani për para kamerave që t'i bëj thirje të gjithë qytetarve, të gjithë përdorusve të rrugës, të na mirë kuptojnë policinë rrugore për punën që bëjmë dhe të zbatojnë gjithë rregullat e qarkullimit rrugor. Ne jemi të vendosur për të ndëshkuar të gjitha rastet abuzive dhe që bëhen pengesë për sa i përket sigurisë së tyre në rrugë dhe për jetën e tyre. Krahas punës që neve kemi bërë për zonën turistike, marr shkas nga një ankesë që është zhvilluar sot nga taksistët, shoqata e taksistëve. Me një herë ne bëm vlerësimin e ankesës dhe organizuam një operacion blitz përsa i përket për të kontrolluar të gjithë abuzusit e taksive që kanë një mjet privat dhe në përmjet këti mjeti bëjnë transport rregulltarëve duke i marë punën dhe pasagjerët të gjithë taksive që janë me licencë. Si rezultati punës që ka bërë policia rrugore, ka bërë të mundë sot blokimin e 30 automjeteve që punonin taksi në mënyrë të jo të ndeshme. Nga këto kemi po aplikojmë 84 dyshin për të cilën ka një mjet privat dhe punon taksi, po aplikojmë 156 për qëndrim mjeti në vendin e taksive dhe në vazhdimësi do të i bëj thirrje të gjithë atyre që abuzojnë në këtë drejtim, do të aplikojmë 85 në të cilën konfiskohet mjeti. Deri tani ne sot kemi ngritur gjithë operacionin e kësaj pune dhe jemi në procedurë të gjithë të mjetet po i kalojnë komisionit. Komisionin pasaj do të marrin vendime. Deri tani ne jemi në procedurë pune. Do vazhdojnë në vazhdimësi të ditë.